Mbajtja e detyruar e maskës anti-Covid gjatë gjithë kohës si dhe përdorimi I shpeshtë I solucioneve alkolike dhe desinfektanteve ka shkaktuar probleme në lëkurë për shumë persona. Mjekja dermatologe Laura Hyska jep disa këshilla se si duhet vepruar gjatë kësaj periudhe për të evituar problemet me lëkurën. Do duhet që të kemi disa rregulla të caktuara të cilat na bëjnë që të evitojmë disi problemet që na jep maska apo dezinfektantët në lëkurë. Do duhet patjetër që të mos mbajmë maska tekstile. Do duhet patjetër që të shikojmë të përdorim solucionet mbrojtëse apo kremrat në varësi të fytyrës, edhe duke I vënë gjithmonë shtresat mbrojtëse, pra duke përdorur sa më shumë emolientët apo zbutësit. Do të duhet që të lajmë duart mirë e mirë përpara vënjes të maskës dhe pas vënjes të maskës në mënyrë që të kemi sa më pak kontakte me duart tona, të cilat mund të jenë të ngarkuara me mikrobe, me lëkurën e fytyrës. Do të duhet patjetër që të evitojmë make-upin. Do të duhet patjetër që të mos vëmë kremra që nuk I përshtaten tipit ton të fytyrës, edhe për të gjitha këto gjëra Jo vetëm përdorimi dezinfektantëve duhet bërë, por edhe herë pasherë do duhet që të zbusim edhe duart tona me kremra zbutës. Edhe nëse hasim pastaj probleme, do duhet që t'i drejtohemi mjekut specialist për katës. Dermatologja Hyska thot se numri I vizitave gjatë kësaj periudhe është shtuar ndjeshëm, kjo jo vetëm për shkak të irritimit të lëkurës, por edhe për problemet të tjera të cilat lidhen me shenjat që le COVID-19 tek personat e infektuar. Ka shtim të vizitave, edhe për acarime apo të quhen dermatit irritativ të lëkurës, apo edhe për problemet të tjera të cilat lidhen me COVID-in apo me shenjat që lë COVID-i në lëkurë. Duke ditur që, si që thamë, lëkura është organi më I madh I organizmit. Është pasqyrë jo vetëm me shëndetit tonë, por edhe mirëqenjes të brendshme përveç se e vetë lëkurës. Kështu që domosdo, probleme që lidhen me koagulimin e gjakut, që është një nga komplikacionet e COVID-it, shfaqen në lëkurë me tromboembolim. Komplikacionet të tjera që jep COVID-i mund të shohim urtikarje kronike, mundet që të shohim skuqje të ekstremiteteve të duarve apo të këmbëve, apo shtim të sëmundjeve virusale të cilat në treg dalin kur bie rezistenca e trupit. Hyska shton mëtej se përveç problemeve që shkakton mbajtja për një kohë të gjatë e maskës, apo përdorimi I desinfektanteve në stinën e vjeshtës, kur temperaturat janë më të ulta, kujdesi ndaj lëkurës duhet të shtohet. Ndryshe nga pjesët e tjera të organizmit, lëkura është më e ndjeshme ndaj të ftohtit, ndaj është e nevojshme që të kujdesemi dhe të marrim masat e duhura për të evituar problemet me lëkurën gjatë kësaj stine.